Mirëmëngjes të gjithëve, një fillim jave sa më të mbar. Mirëmëngjes jemi në ditë e re, e cila vjen në një javë të re, po ashtu data 20, po i mbërim dhe fundit të këtij muaji dhe koha vazhdon akoma të jetë e tmeshshme. Gjithsesi edhe sot, se nëse lajme të mira, vazhdon të kemi kohë me diell dhe javës që vjen e fillojmë me 30 gradë Celsius. Hajde, hajde se filloj plazhi. Hajde se do nxihesh tash ti më në fund. E keni shumë slow down. E të di qikë më shpejt, futit dytin. Ku i kere? Ku i... O, Dajana... Hajde qikë një, hajde, se foli pastaj. Po pra... Bukur, hajde këto, hajde të puth pak. Më duke në qa? Shri. Qa duke? Azjomi, azjë flokët. Flokët. Oke. Si që në gjaj unë këtu? Si me bash? Po, ishala. Lungoja. E di gjova që në duke, në di gjova. Po, le duke më sh... Le duke, thot. Nuk të kap, jo. Nuk jam ban. Si jam ban regjis, po ma mban mua. Mirë mëngjes, mirë se erdhët në këto 15 maj, 20 maj të dashur miq, më pas ka ngecur sahati 5 ditë përpara. Kush e di në një transakcion në gjë. Nuk e di çka kam bërë me datë 15. Faleminderit nëse na keni zgjedhur ne. Më duhet ai gjotën se pastaj ftillojmë që një pjesë të shmaqërim, bëj si një vajzë e cila e kap dhe ka ndërgjegje ndonjëherë. Sot jemi një hën, në vim soft tek ju, soft sepse vim let, pra vim ëmbël, vim mirë, sepse ditën e hën ne kemi horoskopit të gjoj, horoskopit të gjoj, ora 8:05, fatin po kërkoj. Na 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 ora 8:05, fatin po kërkoj. Na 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 na. Horoskopit. Ska problem, unë nuk e thrita, por aji është i ku do ndodhur. Zogo! Zogo, më falë se nuk më lanë të të prezentoj, zemë. Unë po prisja siglan. E di. Sigla u fut, me thëmë drejtë. Sigla u fut, po... Me vërte? Po... Qyqa, po në ku i kam pas të menje, nënë. Hajde dalim, tinza zemër, mos na shef, ba... E, kur des kur të dalim, se mos na shef, është një babush edhe. Pra, ideja është këtu, që kjo vajza kishte dy lidhje. Një të vogël, një bebush për qef, si që kanë gjithë, edhe një babush që financonte, që sponsorizonte. Një parafuk e një mazbuke, da më tha. Dhe bravo, pra daj ka dalë kjo kënga, hajde dalim tim ca zemër, mos të marvesh babushi. E marvesh, pra një këngë të kërë letini, kujtë se kërëtë druri pastaj. Që do t'i qëndroj gjatë, kove, edhe brezave, një këngë njerë që në mësonë shumë, që fa në mësonë? Si të futesh të familja e tjetërit dhe tjetërit të të kërkoj logari? Kjo këngë këndohet ku do ku ka shqiptar në fakt që është e vërta. Jo vetëm këtu të ne, por edhe në muzikat shqip ku do në botë, pra në diasporë, shqiptarët e diasporë. Zogu, zogu, pra le themi që i shefe juar ajo të koko ka shkuar në Bruxelles dhe po punon me goda. Pa, edhe. E pam, e pam video në aty të grimi. E para njerë, si ndihesh që ishe fejuara është ngritur në karierë, zogu, është një hapi rëndësishëm në jetë në staj. është ngritur, është shumë ndjetë e vlerësuar në fakt, shumë, do gja e mirë, do bashkoj me dhe unë atje, shumë shpeqështë. A tjep të i lek ma, tjep? Akoma nuk e kemi ndarë datën, jam e dhonë special që është e vërtetat premë të e të shtunë, të djelën duhet jemi këtu gjallë vdekë si ku të puqet qëllë i me tokën, do flasim. Të thume që asusës, usë për kuptë të shfarë. A do e kemi këtu djelën? Po, po, të djelën duhet vi këtu, nisemi të premë tën dhe vi këtë pra. Do, do i kështë ti. Në orën 10, avioni direkt për Bregjik, për Bruxelles, kërë e qyteti dhe do t'jemi atje. Do i kështë ti? Sepse jam special, po. Në këtë fundjavë, unë jam special, nesër do të dalin edhe posterat në faktë. Për gjithë adhuruesit e mi, shqiptarët e diasporës që ndodhen në Francë.
ku në Bruxelles. Po pra tani, a merr vesh ti as merr vesh. Po pra, do të them, do ikit ai lokali në Bruxelles zogu. Ai do punoj me Goda. Jo me Goda. Po me Goda. Ti do punoj sanitare. Po më forta. Dajan. Në fakt të fundjavë kemi patur një konflikt mes dy valltareve këtu në Tiranë, sepse një klient e kishte futur një 20-ersh një shoqëstime. Prit, e kishte spionu. Çfarë themi? Në këtë fundjavë thash, kemi patur një konflikt, një debat të vogël midis dy gocave, dy kolegeve dhe dy shoqeve njëkohësisht, sepse një klient i kishte futur një 20-ersh shumë të gjokë si kësaj. Aha. Shoqëstime, kjo tjetra një labe e kishte parë. Se në fakt si rregull leku duhet deklaruar në muzikë dashur. Po, që ti ndajnë. Që ti ndajnë, bravo. Kjo këtë punë nuk e kishte bërë. Dhe kur kishte mbaruar muzikën në orën 4, kjo kishte thënë pronarit. Këto gocat marrin lek. Kjo, kaq. Po pra marrin fshirazi, po s'ka faj fakt tash. Marrin tint, nuk i kishte. Tash kjo ishte më shumë tuta kjo që u qa. Më fal. Gjithmonë shëmtuta të qartë, ta kesh për mirë. Ua, Dajan, ma more nga kjo shumë. Një shëmtuar ishte qartë. A, bravo, bravo. Dajan, një metafal ta kanë fut. Shëmtuar ta nkojnë gjithmonë e ise më zhërë. Zemra, kjo që u qa ishte metafal ta kanë fut ose tre kosa një milek. Një gjë zemrën tate. Dajan, tre kosa një milek ose metafal ta kanë fut. E marrëves, edhe kjo. Që ne ja gjetëm punën, i thashun, mene filanen punë, i thashe gjunaf, allergji e ka një fmije me nfeta. Se që i shkuz, dhe konisht, mene se gjunaf, nuk i thu, mene se se shkafë. Nga ishte kjo se... La bëri, moj s'ka si ti, he, tararat, na, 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 na. Ndërko, Dajan, sot është koha e vrejntur, pritet shi nga momenti. Po, po. Në moment është, në fakt, për gjatë gjithë javës, edhe kse ave do të kemi reshje shiu, që është e vërteta, pritet nga momenti, në është pak freskët, janë ullur disi temperaturat, jemi zgjuar mirë, koha nuk ndikon në gjëndje shpirtërore, në fakt, sepse ne e bëjmë ditën, e ndërtojmë si që duam pra edhe vetë ne. Ndërko nuk është mirë spionimi, është mirë puna në grupë, sidomos me një njëri që ta ka dhënë dorën, po është e vërtet gjithmonë më të shëmtutit qanë dhe, sepse në fakt në njerëzit e bukur e kemi dhe shpirtin. Ku e fut veten, zor? Ku e klasifikon? Unë e fus të kjo një minutë, të kjo moto, prit! Jo, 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 një sekundë, prit ti. Të njerëzit e bukur, apo të njerëzit shumë të bukur? Në fakt të gjithë të thonë fancat e përcakton Dajana jeta ime. Pa, pra thujet i përgjigje, se ka pyetje dhe tjetër, të mali i përdorur apo të mali i ri? Jo, jo, i ri fare, fringo. Pak, e, pak fare o Dajan. Pa. Zemra, për shumë, si ato makinat që janë përdor një vit, jo më shumë. Dajan, shumë pak zemra. E marrë vesh. Një vit, pa atër një vit, tha. Jo, jo. E kam bo Europën, pa kjarë. Atere, një sekundë, nuk dua të mbroj zogun unë, nuk kam arsye pse të mbroj, por, një njeri i cilë mund këtë pas deri 500 të dashur, nuk quhet i përdojnë. Jo, jo, unë thënë të 300 qatë e 500 qaj asë shumë. Rrit e 500 qatë. Jo, të 300 qatë do tjetë këtë. Rrit. Se thuj kënë më ka. Do 500 qatë? Jo, Zoga, a jeti gati me i luftu Turqit? Jam gati për të kërcyër, sepse Jonida Maliqi triumfoj në Eurovision, brava e dashur, me veshjen tënde, me zërin. Në fakt, Dajan e kishin kritikuar për një të folur jo të mirë të anglishtës. Pa jam më vëse s'ka lidhje anglishtë, të ashtë se të jasë të shkot. Taman! Ja, fletë ti anglishtë e qanë. Asu s'di, pa dhe me thëmë. Një dojë e glisht e anglisht, si t'i si ajo. Po di italisht, di seksisht, Dajan, si dhe mos seksisht e ne qaj. O drit djeli, po ti flet body language, ty s'të duhet as një gju. Bravo, body language, quna gjua seksishte. Bravo, seksishtja është një rrë. E flasun, Dajan. Si e lufton Turkun t'i zog? Si? Si e lufton Turkun? Unë Turkun e lufton me kra, me pun, janë zjerë gjoksin, e mbroj popullin tim si Skënderbeu, e ndjej veten të shenjt, ndjej dorën e Zotit mbi kokë në këto momente, e? A, do më thonë... Zogu si e, po t'kallon në i zhapi ka t'u afer? Jo, mi që një qeni zi kallovi, i shëmtut.
Një qenë. E pas ke kam me këto të shumë të rritë. Një qenë zgjeps. Me jo të bukurit, le të jemi në një mënyrë të moderuar, të bukur dhe jo të bukur. Për syrin tonë se bukuria është relative. Mos harroni të jeni pjesë e Instagramëve tona herë me Snika e follow me Diana Vis Shabani, keni ndjekur intervistën e Dianës, gjithë ju besojnë, ju falenderoj për komentet tuajat pafundme si asistenti Dianës nga zemra. Jemi vërtet të vlerësuar kur ju çoni bumeringe, gjëra të kësaj natyre. Ne nuk kemi kohë që ti postojmë. Ne nuk kemi kohë që ti postojmë të gjitha, kemi përzgjedhur vetëm disa. Faleminderit. Dhe besim me tani. Një follow, a? Ato që t'vinë ty një erë? Do flasë. Do flasë, mi janë të gjëra që s'ka lidhje. Ato nuk janë screen, a kupton, ato janë selfie. Në fakt, goca da janë pëlqyën ato pantalonat stil leopardato. Nuk janë leopardato, janë me lullet të zeza. Këtyre ju duken si leopard, mëj? Këtyre kujt? Këtyre! Jo, jo, më të intervista ime e fundit. Aha, goca, jo, më jo, se janë leopardato, ato mëse fut ka. Për pa të kelvi, këto të mija të thanë që ishin si stilë, bu, i pëlqeu këtyre, a kupton? Se këto këshu dun të ngarkuara, a kupton? E kupton? Po pëse s'na bën tak Dajana, thanë këton. E marrë. Që të narritet që kushmëria dhe ka shumë që... Do t'ju boj tak pa tjetër, mje për që kemë atë grupit gatë që. Po, ti qojun, janë 10 veta. Qa më? Po muat pari, në? E tagun tim, fute me etiket më të ratë madhë. Që t'vinë shumë follow. Ti e do special. Unë e du shumë të madhe, shumë big. Vendosim pak Tarkan Dudu. Se se që të bëjmë një Juri jo nesër, ta një ta kështë e bogat i djallë. Ok, ti di njerë në kapo do që. Po që shkë balon... Ta man. Do hypesh mbi balon ti? Po kam për ty. Të kulimi në jetës ja bi balona, po da la. Po problemi më. Kur ti ishte e zbjet shkë hyp. Po ato se di një se di një jetë kemi ne. Jo, mi të nuk di kjo, e si kur. E, jo mi jo këture, mzi Osmanin, jo këtë versionit, jo. A, oke. Mere mzi e natyre, du special. Më fal, qketi. E, du special, për zotit. Një sekund, ku je bërpis këtu? Ja nga ty. Digjo, nuk e di ku dalin këto fjallë, këqia, këshu, me një letër të lagur, fshiu. Prit, a se ke digjuar grupin e zogu që slajt dhe me letër të lagur, a qa? Digjo, zogu... Ta një rigjiz edhe kur nuk i thu për hajde lujmë që qek, kuj e të rejt gjaku, edhe shtipin butonin me njëherë. Ne do të shkojmë, tek Ulton Exchange, zoga, e kuptove? E ka e mikrofonin, për ton e kap, a kupa. Për ton shumë e kap, për kulu pak në pozicionin 90 gradë. A, ty kësull kuqë. Që mu duk vetja si kësull kuqë e rozalatit si e nisi. Se kësull, duk, e, duk e marë kësull... Oh, Do ke marrë ato lureshë, do shkëme një herë, do marrin vesh, sa do këmbet Eero për sëndë. Dhe që ndroni me ne, stay tuned. Stay tuned. Këmbim valutori cili mundësohet nga Ulton Exchange në ditë e re, 1 dolar Amerikan, sot do të blijet me 109.7 lek dhe do shqitet me 110.4 lek. 1 euro do të blijet me 122.6 lek dhe do shqitet me 123.2 lek. 1 frank zviceriane do të blijet me 108 dhe do shqitet me 108.8 lek. 1 pound britanik do të blijet me 139.2 lek dhe do shqitet me 120.4 lek. 1 dolar kanadez do të blijet me 81.3 lek dhe do shqitet me 82.5 lek. Dhe 1 dolar australian do të shitet me 75, do të blijet me 75.3 lek dhe do shitet me 76.2 lek. Këto ishën dhe vlerat e këmbimit valutor për ditën sot me datë 20 maj. Faleminderit Besi, ndërkohë të dashëmish, ne do të shkojmë tek informacioni i parë për sot dhe bëhet fjalë pikërisht për përqafimet. Përqafimet janë shumë të domosdoshme në jetën tonë, në komunikimin që kemi me njerëzit, duke na bërë të ndihemi më mirë edhe më të sigurt. Përqafimet janë të vërtetuara shkencërisht që i bëjnë shumë mirë shëndetit tonë. Do flasim për një studim mjaft interesant, në fakt do të flasim për lidhjen që ne kemi me maman e mamas tonë, se si në fakt jemi të lidhur emocionalisht, por jo vetëm kaq, edhe gjenetikisht. Ndërkohë që Facebook po bllokon personalitetet ekstremiste si Alex Jones prej përdorimit të platformës. Përse ne do ta marrim vesh në këto momente?
Sërish bashk, sërish bashk në pjesën tonë të preferuar, bëhet fjalë kur ne jemi të tre dhe na shijon shumë një Segafredo. Të tre e përdorim këtë kafe, sepse është kafeja jone preferuar me një shije dhe një aromë të mrekullueshme edhe sigurisht plot energji në filxhanin tonë. Ajt gëzuar për të mirë e gëzime. Gëzuar për shumë vjet, gëzuar vit në ri. Gëzuar për shumë vjet, jetë një vit i mbarë, me qun i shala. Qun, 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 hajde ma shala, lum, lum, lum. Albina që do ta mbaj. Më falemderit shumë se ka frisë që je pjesë jona. Në fakt më kërkoj ditën e premte vajza një vëlla. Mami tha dua një vëlla. Zbrita te komshia në katë par dhe i mora djalin 4 vjeç e gjys në shtëpi. Do vëlla, po tha mami dua vëlla. Ja ku e ke mami thash për momentin aranxhou pak me këtë gjem diçka tjetër. Sërish bashkë në rubrikën tuaj të preferuar dhe këtë e vërtetojnë mesazhet të cilat vinë aq shumë përpara se ne. Okay. Aq shumë përpara se ne të fillojmë emisionin, sa është për t'u habitur vërtet, domethënë që sinqerisht ju falenderojmë nga zemra për gjithë mesazhet tuaja që nuk rreshtin. Dhe kaq, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Mirë, do të shkojmë tek mesazhi i parë i cili do të kemi zogu më. Jemi në fier, jemi në fier. Të parat janë si gjithmonë fierak. Përshëndetje edhe një herë. Si mirëmëngjes. Hajde, si mafia siciliane. Më pëlqen më shumë atë Ladyn e kuq. Taman. Ne sa jemi ti, më kuptoni, jemi më stilin. Ne jemi Dona Kara, më kupton? Taman. E dëgjove besoj emrin. Patjetër. Dona, patjetër. Një fakt, një shoqja ime dhe Madonna kishte ditë lindjen, që është e vërtetë. Ha, edhe? Val, se më kujtove do, po. Po jo, edhe qa duhet bëjë ndeshi? Edhe, jo, në fakt, unë dua të urojnë nga zemra. Ah, okay. Kjo del me gota shpirtim. Po, të gjitha, dëgjo, zogu, mos e sqaro më, që shoqjet tua dalin me gota se është diçka që... Apo kuptohet. Është diçka që perceptohet lehtësisht nga masa. Shkojmë, në 0679, 6709 kanë bërritur mira mesajet e para. Gjithë si lepurushe në jeni bërë si drogë, nuk rrimë më dot, pa ju, ma qokut më hapi një letër se pres lajme, mund të marrë këtë ja. Lajmin e ketë zi, lajmi është i mërzitur, lajmi është i zi. O. Është vërtet shua pa ja thuti se... E shua fund. Okay. Mi më njës dhe janë i e bërë super jullë, thua i zokut më hapi një letër, am trafton e dashura, respektin nga i dënuari që në një omë. Nuk të trafton, ti e ke mëne si se ti e i izoluar për momentin, po kjo nuk të trafton të japun me garanci. Mëndja jo të thuti mos bënë e gili vili, ne puqi puqi, ne më thetë thash. Ti shish mëndja ti do më thënë, ajo. Por në të vërtet, kjo pse me rënë qafë koto dhe janë, kjo nuk e këthen kokën as majtas as djathtas. Kjo është si puna ime, hecën vetëm drejt. Mos e thuj si puna jote se e futet tjetën e siklet. Si puna jote jo se. Tamam. Unë daloj gjatë... Mos e drejt tani ishte duke të të besu. Ej, unë daloj gjatë rrugës të shpirti ime. Ti ndalon si ku ku hap pra të... Kë hap një bagajin. Agendën, agendën. Edhe fute një kështu në bër bagajë. Se kisha menduar kundë një bagajës jo. Zemra, është një mundësi shmerë në synë mes të blokut, gjasë me Dajan. Por rrimi ti u qafla, së qafle ti. Si kërë kërkon në i paltaka. Ja, o shumë bukur bagajë. Dajan, si kërë kërkon në i paltaka ose në i palmbathje dhe hap bagajë. Po shumë se ka mëndin vënd tjetër, ngeci makina në Ababa. Hapet bagajë. Del zogu. Jo, këtu më prishet ëndra. Edhe prishet ëndra. Mi më gjensu, oj e juro një javë të mbarë, zoku të rrutë më hap një letër për dashurin dhe si do tjetë kjo javë për mua Teja nga Fieri. Teja, digjoj dashur. Kjo javë nuk do tjetë shumë favorizuse për ty, pa ndë një gjarit të veçant, ka një letër e rët e mërzitur, kujdes mos ndo kisht një qikë probleme me migrenën, me jashtë shqitje, në i djegje urine, problemet e kësaj natyre, unë nuk mund do të përcaktoj, po janë gjërat vogë dhe pa qederë. Mi më gjësë dhe janë, jeni shumë të mirë me zi, po prisjat vinte e hëna, atë ju shikoja, atë hiqa mërzitje, një thua e zogut atëm shkra i dashuri, sepse kemi tre ditë pa folur, juroj një javë të mbarë, Ina. Ina, digjoj dashur, jeme shtatën e kuqet qeveris, plëtsim, realizim, dëshire, që une kam letrën më të bukur, dhe ku mund del kjo letrë, unë e stopoj falin. Mi më gjësë jo treshja serioze, ha, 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 ha
Mos është shkurtimi i Karagjoze. Tamam. Jeni më të mirë, të më hap zogu një letër të lutem, a ka rrug djali im për jashtë tani, jo faleminderit Liza. A ka rrug djali shpejt, po, ka rën djali jo të derri kuq me këtë fejden e bukur të baklavas, dhe këj gjëra do t'i shkojnë vërtet shumë shumë mirë, sepse këj ka zemrën e mirë, këj ka, këj falë shumë, këj është natyrë shumë gjymerë të kavalje, këshu që i gjëra do t'i hecin vaj, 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 vaj. Mi mëngjesë o ju e të mëngjesi tuaj zogut, a më trafton burri? Jo. Ti e ke mëndje se të trafton, po në të vërtet kënë nuk të trafton, në motra, kështu që rri e qetë se ti i ke rënë kotën qafë e ke hapsherin palidhje. Mi mëngjesi Dejane, bukur të shtunë në pashë intervistën tënde në një emision të Top Channel, jam një femër shumë e vuajtur, kam shkatruar vetëm për një mashkull që e doja më shumë se veten, jeta në ndau jo me dëshirën tonë për që vendosin të tjerët për ne dhe kjo ndosë në mëngon gëudzimi. Por ti më lë mëndjen e kokës, kam tentuar shumë herë të vdes, kam qarë gjdo dite, gjdo natë, se mendoja se zdoja dalë kur, por duke të parë ty se si ja ke dalë, mendoj se gjdo kush ja del me pak durim deri të shtunën, se kam dashur veten, të shtunën e tutje, fillova të dashuroj veten dhe kjo falteje, faleminderit Angel me një fjalë tënde, më ndryshon veten të dua. Të dua edhe unë më shumë ty sot, jepi forca, babe, mos u ndal fare, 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 në fund fare, jetën e ka në dorë vetëm i madhi Zot dhe mos e harro këtë asnjëherë, më bëhet çifi. Edhe sa do ta duash ti, sa më kanë bërritur në fakt shumë mesazhe në Instagram si ky dhe më bëhet çifi që janë bërë një forcë shumë e madhe për femrat. Faleminderit për zemërsisht. Do të themi më njëherë tek Ed Shop, ndërkohë që po i shoh femrat shumë të fuqishme dhe jam shumë krenare. Faleminderit Ed Shop që jepis. Të kemi pritur vallë se më rrim njan ka qi mërzitur. Pastaj thot është një vajzë. E bukur shumë. Mirë. I thonë këta, eja o shoku. Po, eja o shoku im, pasë është një valë që... Të kemi pritur. Pra, kyja s'ja e o shokve që a i ka ndonë. Aha. Hajde, ta ulim. Unë e kuptoj që kanë egzistuar që atërë, po nuk është kjo rastit. Oke, mirë, hajde. Mos i e pak e mërzitur, adel me gota, hajt pije diçka. Hajde, hajde, Daja. Ha dy bireqe të nëzetë sa s'ka. Hajde të rekos një mile. Se kjo albina zgatuan më, po si ngrove gjepin së nje fare. Mim që Dejana dhe besi të ajzu këtë si do tjetë kjo javë për mua ju putë fort Ola. Ola, digjo. Digjo, do flasim. Java për ty zëmë, je në pritit të diçkaje, po asë këtë javë në fakt ti nuk do të amarësh. Këtë lajë, kjo gjë do t'jetë diku nga dita e fundit ose para fundit e muajt, që ti mund të gëzohesh pa masë, thotë. Dhe anë anë shërua, tu drodha dhe unë kërceva, ju putë të treve Bruna nga Elbasani, shumë mirë e ke bërë. Mirë mija ke bërë, ti roncja ime. Që kemi, Dajanë, më kujtua pjesa e filmit koncert në vitin 36, ishte momenti kur prefekti po qethe dhe i berberi po i servilose në të njëtën kohë e pastronte nga qimet me furqe, fotaci, kozi lëri furqat. Berberi kuptoj se i tha për furqe dhe punës, ndaj ndaloj se pastruari dhe e futi atën në gjep. Unë në Bruxelles s'kam qënë, po e di që egziston një shatër vanë që ujnë e nëzirë nga organi gjenitali një skulpturë të një djali të vogël, me që zogu të qkoj atje, le ta shuaj etje se do gjekë në ajësine të qënurit djali i vogër. Genti, falemderit, të përshëndet e sport... Falemderit, falemderit, dhe her mes një ka i follow me, bo pjes e Instagramit tim, ose zogu i Tiranës, se kam vënë me dy erma se më tha Dajana para një gjashmujsh, e mërën e dytë të vërë zogu Tiranës. Po mirë faset, kërkojshë i njerëzit edhe s'gjishë. Hermes Nikaj ose Zogu Tiranës, jo Hermes. Follow me, pa tjetër. Numëri 509 thotë si jeni, mirë më mirë prishet, letë. Taman. Qi? Taman. Taman. Aq mirë jemi. Mirë më gjesë, Dajana, dashnia, besit e Zogu, ju roj javë të mbarë, tuaj Zogut më hapin do një letër, si tu ta kemi javën se kjo koha në mbytje fare, ju kam shumë, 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 shumë gjanë. Angji, dhe me shumë. Digjo shpirtin tatë, e si që shef është letra kuqe, gjashta kuqe e rrugës gjidhjes. Pas ka flak, Angji. Po, me këtë të drejtë këndë që në shumë të bukur, ti do gëzojsh zemra ime në drejtim të një lajmi, ose nuk e dikush mund të fejohet nga njerëzit e juj, dhe do hani, do pini, do kërcej. Ose, hëngra dhe e pira e kjo, zonë. Ose, mbushja e zorës her pas here. Tamam. Mi mëngjesi shpirta që keni bërë sot, besi shumë elegant, Dajana je, si gjithmonë, yll, tironëtja juaj, falemderit, kanë tjera. Falemderit, tironëtja ime. Artiola Toska një këngë të re, në faktu nuk e vendosa. Po, është më e reja e Artiola Tosku, duke që e ka bërë ka, mund këtë 28 orë, tani që po flasim, ose 24 orë pak më shumë. E ka bërë në Korçë,
Ne do të ndoshta do ta vendosim pak para horoskopit, sepse kemi pasur Artiolën të ftuar këtu në sezonin e kaluar, kështu që është minimumi që mund të bëjmë për të. Mirëmëngjes Diana dhe Besi pyetë zogun, çfarë e ke uroj La Hoxhën si ngjani me njëra tjetrën shumë? Kush Diana? Jo. E kam gocë teze, e kam gocë teze. Vërtet ke? Po. Zibe. Po tani Aurela është nga Tropoja, ke gocë teze. Po bëj shakami çati them fancave. Po jo për tani. Po çati them. Luan avion thon vetëm. Ne taman. Luanën po. Jo, Luanën e kam gocë daje. Ja. Aurelën gocë teze. Mhm. Ne kemi qenë të treja, okay. Tamam. Diana je më mirë ato numri 179, faleminderit nga zemra. Ndërkohë kalojmë tek numri i radhës. Mirëmëngjes yje si gjithmonë kënaqësi të dëgjosh juve. Diana si gjithmonë yll puthma Besin, aman se është shumë i mirë shumë. Gjensila nga Vlora, ju puth. Do ta kisha puth me kumi. Do të më shkum Vlor. Po. Po hiqemi. E di ku dua unë? Kam një vend aty në Prag. Vlor çu për restoran dhe ti për gop zorrën dhe ti. Jo për restoran. Po thash. A do bëjmë a do me po plazh pra? Po plazh pra plazh. Po e di pra unë ku të shkojmë. Ah, okay. Jo, unë thëshë me thon drejtësh me Karaburun. Iki. Ose në Sazan. Do iki. Sazan e Karaburun. Ti të kishin pak mundësi me hexhi. Ja vatanë të mia, nuk i lë së shtëpunë, është e imja Shqipëria. Dashuria. Te parkurinia, aty ku bëhet dashuria. Mirë më gjësi ju ljeni shumë të mirë, a do më kthehet i dashuri nga Anglia, Ela, ju puth? Po, po, ky do të vi kur ty nuk do të apresi mëndja, ky do vi si pun poste, sa që ti dhe veti nuk do të apresi, është ardhje në këtit, sepse ti qka nuk do t'i skoj si gjoj, dhe trek, ky veç kur do të vjeri. Do të lek dhe vetet pakten, ja vlen ta presi kjo? Ta presi kjo, ta presi, ta presi. Mi unë gjithë yllë në latë pa punë, pa gjumë dhe i keqa është se ju kërkojmë dhe fundjavë. Po qa gjumë do më bëjti? Dhe e tua e zogo si do më shkoj dita, po presi salaj me ju përshëndes Elena. Për Helen. Helen, o fëroj. Dhe gjo, keni rënd qik të mërzitur në kulmin e shpistë. A do të ndi qka o zogë? Ja. E di si është puna? He. Kur pret, pret, pret dhe ke mëndin aty, lëre të vive. Nuk bëjt gjë, ashtu është. Për t'i arritur që dhe dhe tua. Pa, edhe unë atë. Se arron, meresh me i gjë dhe t'i kin shanse tjera nga mbrapa. Mirë, mi më gjesë tre braziliane, qëfar hal është që anë zoku? Ne po prisnim halin tëndë, i dashu Costa Rica, po ti nuk në e shkruajt edhe ne. Shkruaj qik halin. Nuk në mbetet gjithi dhe vetëm të rrim si braziliane që jemi. Unë qaj gjithë shka. Ne në gjajmë, se të ngritura i kemi gjithë ndërë. Taman. Mirë më gjithë dhe janë, je për shumë okej të lutëm, mos na, se nuk rrim pat, mos na fshihesh. A, Luri nga Elbasanin, respektet gjithashtu reciproke, po largohem, largohem pak. Se këshu jam unë si Gjulia Roberts, ja fuz vratë. O ju e më thua i zogut, më hapi një letër si të më shkoj punët këtë muaj. Digja, puna këtë muaj, ty do të të shkoj vaj mbare mirë, sa që dhe ti do habite, sepse nuk do presësh kaj shumë fluks, kaj shumë barësi dhe kaj shumë mirë qënje në drejtimin e punës gjithmonë. Me më gjithë Dajani, e shumë e mirë, love you, thua e zogu të hapi një letër për Denisën, si do t'i shkoj java. Për Denisën? Qysh do t'i dhe java? Digjo, kjo nuk është shumë të rezijash, pak pa punë, ose mund t'i gëtë fund një lidhje, por që edhe majnë këshu do tjetë, kësa i hapen gjërat nga një qershori dhe më pas. Kjo do tjetë mirë, ta japun me garanci jetën dhe punën time. Jam Albani nga Prishtina, si do të më shkoj java vetëm për zogun, thot. Disko me kojshi, aman aman me papu që guqi, hajde Albano, dalim t'inca. Alban, ke qënë pak dobot me lekët, këta ko ke bërë shpenzime ose më sakt, nuk e dikujti ke dhe më borgj një personi, po ka qënë dorë ters hidhët dhe ty nuk t'ka hecur shumë leku. Mi më qësi o jo dhe janë thuaj pak... Mirë më gjithë të janë, thua e pak shfar marki përdojnë qërpikët për gjitha taj që i kanë fiksim dhe nuk i gjenë do të dhe shojnë qërpikët e tua. Dhe janë, thua e zogut më hapi një letër nëse shikondë një rrugë për jashtë, ju përshë dhe s'kalofsh një ditë të mbarë. Falemderit shumë numri 596, duke qënë se tani po i vënd qërpikët... Qërpikët në parukeri dhe kjo? Prit, prit. Edhe, po i vënd qërpikët dhe ato që shesin djath ose janë një të përditshme. Si ishte puna e një... E një instruktore jetë palestrës që i kishtë e rënë, se vdaja me qëpikët e mi dhe i kishtë e përfolur këtë pjesët, kur të nesëmen me erdi dhe me extensiona, me ngjitje dhe me qërpikë, edhe bënd të palestrë këshu me flokë lëshuara. Duke që se unë e kam punën e atil, ti nuk e themet keqet, nuk e vend diskutim, qëpikët e mi a bënd 7.000 lekë.
Kaq. Vjetra. Vjetra. Asnjë gjë. Faleminderit. I heq i vë. Në shtëpi i heq. Këtu i vë. Do të thonë çështë pune, pra, e kuptoj. Pra hiqe vë dhe hiq. Hiqe vine. Nuk e ai me kohët e fundit. Tamam, hiqe vine. O zoti mat. Mirë. E kam me ty zogu. Thot ti e zogu Dajanës, ndaj kënaqesh vetëm me këtë gjë dhe asaj dia për nder. Ai është shumë i mirë. Jam. Është i mirë. Mos ma ngacmoni zogu. Jam. Mirë njohi e pafund, është gjysma ime. Zogut ma shofi pak fatin në dashuri. Është gjysma ime. Unë e kam shprehur të mirë, është gjysma ime. Me postime të vazhdueshme, me ndjesitë në zemër dhe do flasim. Si ishte më? Ha? Qa ishte kërkesa, për qa ishte ta? Qili pak dashurin, mor. A, top tani. Për dash. Unë të përqafoj, po. A, top tani, kërën një, jesh... kërën dhjeta kuqe. O, dha, mos meni në i tokën e pro në pasuria në i qati ju, o, rusha. Zogu, po mua, kur dhe më hapen gjërat, se s'nuk thot asi gjë, thot. Digjo, ti ke pesën dhe shpresën për para, pa më vashësi se ti. Pesën dhe shpresën, pra, nuk janë pak. Ti ke pesën dhe ke shpresën para. Ti duhet të shkrish pak plumb ose një çik ujë gjarpri duhet ta gjesh. Ujë gjarpri. Ujë gjarpri. Çi ka martu ishte dashura e Filip Lenit. Oh. Justina, po polake, e kam pas fiksim, e kam shumë qef Justinën. E kam më qef se sa kjo Conchita e fundit. Pra, o zogu. Ha shpirti. Ça ka ndodhur pra dhe pesa dhe shpresa sepse po më intrigon. Ah, Lucy? Ka pesë, ç'a thot? Lucy? Jo tek veshi i zogut, mos flisni tek. Pa mbylleni, okay, se s'po. Patjetër Lucy. Mbylli më zog, ne dum ta hapim dhe këtë. Ti tradhton? Ti do prap? Jo, nuk është e vërtetë. Mos pa më këtë muhabet se le nam. A do shumë? Jo, jo, kafe, kafe. Nuk është e vërtet. Kafe. Un jam selektive. E di. Po bëj çik punët e shtëpis. Mm. Pastroj mirë, se çekru ke ardhur ti, na vure pislëkun. Pushomi çuni Albinës. Ti çdo të hën, do të transformoj si do qefi ati. Ashtu si kur i ka eksperiencët e veta me të 12 shenjat e horoskopit. Do të shkojmë nga dashi dhe mund të përfundojmë vetëm tek demi, po që rëndësi ka. A i. A? Vjen gjithmonë, kjo na duhet, jo s'na duhet më. Pastron mirë. E, o Dajan, si tha Tana Marigos, pastro mirë, që kur ke ardhur ti, na vure pislëkun. Mua më pëlqen shumë Marigoja si një fshat të tërtërboj për morja të që deshi, kështë që e gjej vetën shumë atë. Si, o le të flasin, sa le të flasin, atë që dua unë do të marë, o le të flasin, sa le të pëlcasin, atë që dua unë do të marë, o le të flasin, mami, sa të pëlcasin, mami, atë që dua unë do të marë, mama, je shumë keq me kohën muzikore, zogu. Me kokën, çka kokë? A koha. Nuk e di si je me kokën, nuk e di si je me kokën. Mirë, jam mirë, do flasim. Okay. Do flasim. Okay. O ç'bën kështu, moj, bie mama. Ore ka një ritëm tjetër. I gjithë fshati po flet keq për ty. Gjithë po flasin keq. Gjithë fshati. Për mumin? Çmendi fshati për ne të dy. Për ne të dymi? Gjithë fshatrat janë duke folë shumë. Vetëm mirë. Vetë rallë dëgjoj diçka të keq. Do të nisim më një herë në fakt pa humbur, ku kemi një horoskop javor dhe shumë të sakt në fakt që është e vërteta, mos i humbisni të 12 shenjat dhe do të nisim pra pa humbur ko me një herë. Pa tjetë. Dashi, duhet t'i japim fund rebelimit dhe mos t'i kundërvihemi të gjithëve gjatë kësa jave, sepse do t'gabojmë. Nga ana tjetër, idetë që keni në mendje, duhet t'i shprehini pa u druajtur, thot. Ndërko, debatet dhe konfliktet, thot, do t'jenë prezente gjatë kësa jave, nëse tregojemi më tolerant dhe të kuptueshëm, situata mund të ndryshoj. Ndërko, beqarët mund të kryojnë edhe një lidhje gjatë kësa jave, e cila mund t'i api shumë satisfakcion. Ndërko, fati do t'i shoqëroj gjatë gjdo dite në sektorin e financës, më të privilegjuar do t'jenë ato të fushës
ekonomike. Radhën e ka Deni. Këtë javë energjia do t'ju rrethoj gjatë gjithë kohës dhe do të ndjeheni për mrekulli, gjithçka do të eci sipas një drejtimi perfekt. Për të dashuruarit, kjo do të jetë një periudhë mjaft e mirë për të reflektuar mbi lidhjen që ato kanë do të vendosin, pra pikat mbi i. Vazhdimësia e saj do të varet nga mënyra se si ne sillemi dhe se si ne veprojmë. Ndërkohë beqarët do kenë më shumë se kur dëshirë të krijojnë një lidhje të qëndrueshme dhe me baza të forta. Do të jetë një javë shumë me fat për ju. Sektori financave do të jetë i mbrojtur dhe do të kemi mundësi që t'i shtojmë ato dhe pse jo të bëjmë dhe në një kryesim të vogël, me që është pra dhe vera për para. Ndërkohë shëndeti nuk do të jetë shumë i shkëlqyer, por edhe keq nuk është se do të shkojë. Në fakt, në punë do të bëni hapa për para, do të hecni para në sektorin e punës. Binjakët, Venusi do të sjellë butësi dhe progres në jetën tuaj në çift përgjatë gjithë kësaj jave. Nga ana tjetër, me anë të forcës së dashurisë, do të mund të rregullojmë edhe disa probleme të vogla. Nëse jemi në një lidhje, i njëjti planet do ta mbroj lidhjen tonë. Nuk do ta lëm. Çka kemi? Çka kemi? Ndërkohë, nuk do ta lëm më pas dore partnerin dhe gjërat thot do t'jen ashtu si që duhet. Ndërkohë, për beqarët mund të mos ketë edhe dashuri me shikim të parë, por që gjërat do t'i hecin mirë thot. Ndërkohë, ai që do ta bëj zemrën ton të rrahi fort mund të jetë edhe personi që binjakët do të kaloj jetën ka shumë mundësi. Nuk duhet ta teproni me shpenzimet këtë javë, sepse financat do t'jen të dobta për një pjesë të mirë të binjakëve, duke qenë se pak a shumë po vjen edhe fundi muajt. Ndërkohë në punë binjaku do të kërkoj rritje rroge, por akoma nuk do të marri një përgjigje të sakt. Shkojmë tek gaforja. Duhet të shfrytëzojmë në maksimum besi çdo moment gjatë kësaj jave dhe të bëjmë atë që ne ndjejmë. Po u treguat bujar dhe nga ana tjetër, thot në punë, çdo gjë do të na realizohet siç ne e kishim menduar. Nëse jemi në një marrëdhënie, do të kalojmë një javë shumë pasionante dhe me dëshira pak ekstreme. Nëse ju japin kënaqësi, nuk duhet ta privojmë veten. Do të kemi shumë imagjinat. Jeta e beqarëve do të jetë e mbushur plot e përplot me takime dhe me njohje të reja, thot. Mund të mos ketë dashuri të vërtet, por shumë aventurë dhe flirte të këndshme. Ashtë e vërtet. Me parato bes, duhet të tregojmë pak të matur, duhet kemi qik kujdes përsej përket çështjes legve, nuk duhet të japim hua presje, sepse mund të mbetemi dhe për vete keq, thot. Shëndeti në fakt për një pjesë të mirë të gaforës nuk do tjetë fort i mirë, do t'jemi në ankth dhe do kemi probleme me qarku. Do jemi në ankth. Do t'kemi pak ankth. Sa se në anus, thes. Ankth dhe Dajan, do të kemi pak probleme me qarkullimin e gjakut. Në fakt, këmbgulja në punë do të na bëj që ne të arrim atje ku duam. Do të shkojmë tek Luani me njëherë. Marsi nuk do të ketë ndikimin më të mirë në jetën tonë gjatë kësa jave dhe ka rrezik që gjërat të mos na ecin si që ne i kishim planifikuar. Do të nëzitohemi, nuk do t'ju avëm veshin të tjerve dhe mëndje madhësia do të na qoj në rrugën e gabuar. Në jetën e çift do të kemi disa keq kuptime, por t'i rregulluar ato duhet të jemi më të hapur dhe të flasim gjatë e gjërë me partnerën tonë son. Për beqarët do të ketë ndryshime të rëndësishme, mund të kthehet në dashuri dhe një miqësi e juaj e vjetër. Pra, një miqësi për Luanin do të kthehet një dashuri papritur dhe papandehur do të fillojnë ndjenja të forta, sepse jeta ka shumë surpriza. Ndërkohë, për sa i përket financave, pritet një javë e mirë. Planetet do të na mbështesin. Shëndeti nuk do të ketë probleme sepse ne do të kujdesemi për shëndetin tonë. Në fakt, pasi kemi qenë të gëzuar nga sukseset e jetës profesionale, mund të kalojmë edhe disa çaste mërzitje të vogla, lëndimi apo zhgënjimi. Tregoni të duruar, sepse i duruari i fituari. Ndërkohë, mbaruam dhe me Luanin për të kaluar më një herë tek Virgjëresha. Gëzime mos bëzhur. Themi ndonjëherë regjia, ikim, kthehem. Shqetësi.
Virgjëresha, mundohuni të merrni do një ditë Leo Dajan gjatë kësa jave dhe të shkoni jashtë Tiranën, fakt bashkë me Zogun, do të qlodheni, do reflektoni dhe do ju ndriçohen i detë, thot. Në fakt... Po, e kam një udhtim tani, dua të shkoj aty të balonat. E di, ua e gjeta për Zotin. Ndërko, Dajan, digjo zemrën ta të shpirti him. Në fakt, nëse je në një marrëdhënie o motra, mos u bë impulsive dhe mundohuni të ruani ekuilibrin, se ti merko dhe... Po, po, unë të lej, fjallë e barë e kam si e fjallë... Ti të lati të put blok edhe, ta shta bëj, bye, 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 Dajan, shumë haj, dhe se veshur t'jesh me një mini fund, për i natin e lagjes, Dajana do t'a shkundi. Bye, bye. Bye bye, sot e jam shumë haj, shumë haj. Në fakt, Dajan, nuk duhet të teproni asë me nervëzizmin apo me inate të kota. Gjithë se si java nuk do të ketë probleme. Kam vap, Zogu. Ke shumë vap. Kam shumë vap. E shumë vap. Iku, iku, po s'pranoj asgjë? Në fakt. Beqarët duhet të qëndrojnë edhe gjatë kësa jave në shoqërinë e miqve të tyre. O Dajan, edhe po të njohësh persona të rinj, shmangi me lezet sepse nuk janë ato që ti kërkon, janë me xhepa bosh, janë me kredira, janë me detyrime, kështu që janë me ta falë ti kanë futë. E marrë vesh. Në fakt, Dajan, keni bërë shumë shpenzime këto komo të rajime. Bëjmë pak gati këngën e Artula Toskës, më të fundi. Pa tjetër. O Dajan, ke bërë shumë shpenzime këto ko, dhe të gjitha këto në fakt kanë ndikuar në bugjetin tëndë, duhet të tregohesh e kujdesshme me lekët që nxjerr nga dora, thot, sepse mund të mbetesh duar bosh. Në fakt je gjithmonë plot, po varja është për një pjesë tjetër. Disa ditë mund të kesh... Dhe shumë ka bo zoti risk, le temi. O Dajan, mund të kesh dhimbje koke, thot nesër, thot... Ua, Zogu se harrova, se e zishtë tani nuk po bëj shaka, nesër të kam ftuar për drekë të shpia ime. Qa ora? Kur të mbaroj me mision, futja dhe një gjumë aty me mua. I hypi taksisun dhe le pagun t'i poshtë pame. Jo, më zë t'vit me zema, direkt nga puna këtu, t'jap një paltuta, vishu, rahat, rahat. A shu t'a bëjmë? Po, se do t'lakuaj një sica i përfundojmë Virgjëreshën. Një minuta, përfundojmë. O, Dajan, mund të kesh një dhimbje koke, prito juri, sa t'a përfundoj qik? O, s'ka gjozi ma se Fatin ma ka prashiku zoti madhë, mos e vetë më nje farë. Bravo Artiola, bravo Vanina, bravo Francis, bravo, bravo. Shqipë t'i zetë që nxeftas. Shqipë t'i gjozo, kështë që ndonë Belgjik, ozë. Ame në hudhi me... Shqipë t'i ndonë Belgjik. Me goda, Shqipë. Rriti ronë, t'i meni 5.000 lekë. Me atije, t'i ke rrje fare. Taman! Anin kamës, t'i kodë kamës. Taman! Sa lekë pas kemi pa, nuk e di e di që është java ime. Se e një sa këtonë në nërën 7 më gjesit me lekë. është javë shumë e fuqishme. E ndjej, kjo është java ime. Kjo do tjetë java jote me pa tjetër. Ndërko pra, ne do të vazhdojmë me rjedhën to normale, përfunduam. Pra, ne vazhdojmë rjedhjet. Ne përfunduam Virgjëreshën, e mbyllëm Virgjëreshën. Është peshorja. Si rjedh peshorja, Zogu Kria? Peshorja, di gjo. Në fakt që është e vërteta, Marsi dhe Venusi do të lëshojnë... Vazhdo ti të mbledi qik letrat se po më vjen gjynaf tani. Peshorja, Marsi dhe Venusi do të lëshojnë val të mira këtë javë, ata do të nëndimojnë profesionalisht dhe do t'ju nëzitin të tregojni më të dashur. Asë një planet nuk do të influenzoj... Se ku shështë të pytë jetë, fëllë bërë. Bilidhjen tonë në qift besmiri, por kjo nuk do të thotë që punët do të nashkën keqë, do kemi përë. Kërë ke lidi nga 2000 shenja. Brapa, unë, këtu, një rëmuj e vërtet. Në fakt që është e vërteta, peshorja do tjetë plot shajmë dhe dëshirë për të jetuar, edhe partneri do të nga trajtoj mirë këtë javë, beqarë do të flirtojnë shumë dhe do të kenë takime të reja. Në fakt do të kaloni një javë të mirë, për nuk do të ketë gjëra serioze, thotë. Financat nuk do t'jenë të mira, shëndeti do t'ketë disa probleme të vogla dhe do t'na duhet të kujdesemi më shumë. Mundojmi të mos stresojmi dhe të flëm pak më shumë. Perspektivat në pun janë të mira. Do të përpiqemi dhe pak më shumë për të arritur atje ku ne fakcionojmë dhe ku duam. Akrepi është qasti me njëherë për akrepit. Këtë javë,
duhet të reflektoni më gjatë presje, të vendosni prioritete dhe të mos nxitoheni. Në fundjavë mund të ndjeheni paksa të turbut në mendime, thot, nëse jeni në një lidhje kohët e fundit, ajo ka lënë për të dëshiruar dhe duhet të flisni me partnerin të mundoheni të zgjidhni problemet që keni hasur. Pra, diskutoni çfarë keni dhe do flisni. Mos prisni një ndryshim të menjëhershëm, sepse gjërat e mira bëhen dal nga dal, thot. Ju beqarë do të mundoheni të fitoni më shumë lek, në mënyrë që të krijoni një lidhje serioze, apo të martoheni. Ky është prioriteti juaj këtë periudhë. Të gjithë duhet të bëni të pamundurën për të mos prishur shumë lekë dhe të bëni pak ekonomi. Kujdesuni pak më shumë për shëndetin, sidomos për lëkurën tuaj. Thot, tashi që vjen edhe vera, janë këto rrezet e dielit, fillojnë pra këto kremrat me mbrojtës SPF. Në punë, duhet ta studioni me kujdes terrenin para se të ndërmerrni një veprim me rëndësi. Shkojmë tek shigjetari. Venusi do t'ju nxiti të shprehni dhe të mbroni idet tuaja gjatë kësaj jave, do të ndjehemi edhe më të bindur për hapat që ne do të hedhim, thot, dhe do t'jemi të motivuar në çdo fush. Për ju të dashuruar, do t'ju nevojitet vetëm një shtys e vogël që marrëdhënia me personin e zemrës të shkoj për mrekulli. Duhet të tregojmë pak më inteligent dhe do ta kuptojmë se çfarë ne na mungon. Në fakt, beqarë do t'a kenë shumë nevoj dashurin, sepse ndjenë të vetëmuar do të përgatiten për një takim të rëndësishëm, i cili edhe mund t'ju ndryshoj jetën. Pra, ky takim mund të kthehet një dashuri shumë të fortë. Kujdes me shpenzimet, shigjetari. Shëndeti do t'jetë i mirë, mundohuni ta lini duhanin dhe të paksoni konsumin e alkoolit, thot, projektet profesionale do të fillojnë të marrin formën e dur dhe të vihen në jetë. Do të jemi të aftë të kalojmë çfarë do lloj pengese që do të dali përpara. Por të shkuar tek Britsjapi, kjo javë do të jetë disi më e qetë në fakt për ju, do të jeni shumë më kreativ dhe më original, dëgjojeni zemrën, besojeni vetes tuaj dhe aftësive, sepse do dilni të fituar. I duruari, i fituari kam pas thënë brezi vjetër. Disa planet do të mbrojnë marrëdhënien tonë në çift. Do të kalojmë ditë mjaft të bukura dhe të lumtura për gjatë gjithë javës. Nëse keni menduar për një fëmijë, kjo është periudha dur, niseni fëmin, niseni dhe mos ndaloni. Beqarët, thot, më shumë se sa për dashuri, do të ke nevoj për qëndrueshmëri dhe për qetësi. Yje do t'i ndihmojnë, financa do të hyjnë në një periudhë mjaft të favorshme, mos u bëni të paduruar, sepse gjërat e mia vijnë dal nga dal, thot. Merruni me ndonjë lloj sporti dhe çlodhuni sa më shumë. Optimizmi që keni në punë do t'ju çojë në rrugë të mbarë. Ndërkohë do të keni edhe më shumë ambicie për të arritur pra çfarë ju doni. Ujori, gjatë kësa jave do të marim frytet e gjithë punës që ne kemi bërë dhe do të ndjehemi krenar me veten tonë. Ka mundësi që jeta profesionale të hyjë në një fazë akoma dhe më të mirë, thot. Nëse jemi në një lidhje, do të ndjehemi mjaft mirë me partnerin dhe do të flasim më shumë me njëri tjetrin. Duhet të dim, thot, se komunikimi është baza e një marrëdhënie. Beqarët do të takojnë pasionin, thot, dhe do të ndeshen me një dashuri të re këtë javë. Shijojeni sa më shumë pa menduar, thot, mos i mendoni shumë gjërat që të zgjasin, hajt, tafti bafti, nisni diçka të bukur, dali ku dali. Në fund të fundit, jeta është shumë e shkurtër. Nga mesi javës, thot, do të bëni më shumë shpenzime se ç'duhet, dhe nga fundi javës do të mbetini me gishtin e gojë. Pa. Kat. Shkoj çik të peshi shpejt e shpejt. Për ta mbyllur me peshi, Dajan, komunikoni, shprehni ndjenjat dhe mendimet dhe gjërat do t'ju ecin vaj. Nëse jemi në një lidhje, do kërkojmë të përmirësojmë marrëdhënien me partnerin. Do të bëjmë qef, thot, për çdo gjë dhe në fundjavë do të na duket sikur nuk kemi patur asnjë një lloj problem, pavarësisht se mund të na dalin në një yçkël e vogël. Kujdes, mos u jepni më njëherë sepse nuk do të jetë e qëndrueshme dhe mund të vuani. Dashuria e vërtet do të vi pak më vonë. Financat do t'jenë për mrekulli dhe do të bëjmë blerjet që ne kishim planifikuar. Bravo. Këto kanë qenë të 12 shenjat Dajan të horoskopit. Faleminderit nga zemra që ju na ndoqët. Mesazhin vjatot.
këto kanë qënë të 12 qenjet e përfunduam edhe peshkën i kemi ledzuar të pjot. O, zoku, kam vap! E di! Kam shumë vap, zoku. Disney kondicionerët, ju lukë. Mosu afro këtu, zoku, se rizikon. Zemër, sepse ti e si ajo furra, i e shumë nëzet nga natyra. Dhe tani në vert i shpërthen. Që kam shumë furë. E di!